A thotë nëna fusin më na, është për darkën apo darkën, darkën. Se di po bëni gati për darkën më të rëndësishme të vitit. Po. Për mua është vës është i raportit. Ato fjalë që do dalin nga goja ime do të jenë plot pushtë. Kush? Kush? Monika. Ha, Monika. Ato fjalë që do. Sa keni, kam më ngu. Është me mesazh të qartë. Ato pyetjet janë dy anshme, edhe për mirë dhe për keq. Rëndësia e pyetjes është se si e kthen, si ta ka vënë personi. Ajo që dua të them, fokusohet tek pyetja. Okay. E kam edhe një taktikë tjetër. Hajde se mi ki zori. Gani. Hajde se mori, molli. Gani. Pra fitim. Go xhan.